Përshëndetje shikues të dashur. Unë jam Ardiana Dragusha. Materialet dhe intervista tona mund t'i gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube, sot Koha Vizion. Andaj klikoni butonin subscribe. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos, me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës. Këto janë fotografi lufte të Luljeta Shalës, ushtare UQK-s për Krahmuj Krasniqit dhe të fejuarit Hysen Bujupaj, të tre të vrarë nga forcat serbe. E kjo është dasma e Luljeta Krasniqit, 22 vjetë më vonë. Familja Krasniqi në periudhë lufte kishte strehuar ushtarë në shtëpinë e vetë, mes tyre edhe ushtarën e UQK-s Luljeta Shala, e cila ra dëshmore. Ishte kjo arsyeja pse vendosën që emrin e ushtares ta bartë vajza e tyre. Me emocion për emisionin sot, flet Luljeta, e cila rrëfen ndjenjen e bartjes së këtij emri. Unë jam shumë krenare për që jam me një emër shumë prej një femër shumë që ka dire gjak për këtë ven, është kam emër Luljeta, Shala. Më kanë të rëgu prindë e mi për historinë të sajna, më kanë të rëgu familja, më kanë të rëgu gjyshja, kretë më kanë të rëgu, jam shumë krenare edhe një shumë vetën krenare që një vajtë si Kosova ju në ka posë, ka dirë gjakë për këtë vend, edhe shkoj. Une jam kanë e vogël, prindë me ullë, kemi besedu për lufrat, sidomos gjyshina ka tregu shumë sene, jemi ullë, kemi folë, sidomos mami edhe babi më kanë tregu shumë për Luljetën, mami më ka tregu që ko flenjë me Luljetën, që ka nëzi kamen, që ka pas altien, që ka mbrojt mamin tem, familjen tonë, më kanë tregu shumë sene për Luljetën, edhe shumë jam krenare, edhe familje vetë do të më ka shumë krenare, që kam pas një vajzë patriotike si Luljeta, shumë do të më ka krenare, kur më së mira pishman që ka hup jetë për vendin tonë Kosovës, shumë krenarë do të më konë. Emocionet nuk i fshinin dot as prindërit. Nëna e saj thot se nuk ishte menduar dyherë propozimin për t'ja përtrir vajzës emrin e ushtarës së UQK-s. Vjerë ka posë qef, vjerë nëzit, si ka le, ka tha, dëni me më këmbu, ta shpo, ta dëna vjerë nëzit të emrin e Luljetë Shalës, edhe na jena ramë dhe kartë, edhe së dhe gëzën emrin e saj. Ndjenë aty në shumë të mëlaja, jim të gëzusëm që pe martojmë qikën tonë, tani edhe ma shumë që kemë dhe një emër të madhë, që e përgëzën, vajza jonë, emrin Luljeta Shala, në bërtet në jemë Luljeta Krasniqi, po emrin e heroines Luljeta Shala, me gjakën e dëshmore, kemi arritë dhe ku jemi tash këtu. Naza Shala është nëna e ushtarës së UQK-s, e cila pranoi ftesën për dasmën e vajzës që mban emrin e së birës, pot se ngjan shumë me Luljetën e saj. Na që tash vënë kena morë veshte familja Krasniqi, kish nejte një dy ditë që të boba i këti, bobës Luljetës ka nejtë me ta, e nëna Luljetës kish flejtë me ta, të në kur ka metë nëna Luljetës shtatë zonë,
A do më janë gjithë që temen lëlljetës, që soj qike do më janë gjithë temen lëlljetë. Unë jam shumë më borën që më kanë gjithë temen lëlljetës, zdi që është më shumë, së kur më më lindu në tash këta, për fësoj së kur vojës temen. Krejtë dhe për njëke se lëlljeta krejtë. Kjo familje shumë më ka pëlqyë, dhe të këtëri me vdekje ka mojnë me këtë familje. Krejt rastësisht ishin takuar antarët e të dy familjeve, të cilat i bën bashk emri i Luljetës. Esat Shola, motrën dëshmore, Luljetë Shola, Nulidh Muhabeti, thash Luljetë Shola ka qenë vjeshtën e 98-ës ka qenë të une, lotë tem, edhe dy apo tri, se zgudzoj me gabu, dy net apo tri net, ka flenjt shpitem, shpit tun, mas anena, mas një kuaj, murën vesh që me grupin e Muj Krasnicit, karo dëshmore edhe Luljetë e Shala. Në akna ditë si ka vazhdu rrugën për Shqipëri, dhe më për shodë ladrës, por pas një kuaj dhe më pas 22 vjetë e liri, jam të kuaj dhe me Avdullohen, edhe më ka kalzun histori që pak, kjo histori nuk ndodhë, nuk përstritet asë njëherë, u është një histori shumë e dhëmshme, më vjem një se kokës i familje ka si patriotike, ka si ndeshme që përtrin emna të rënjë dhe të rëjnjëve. E lumtur në ditën e martesës, Luljeta po e vazhdon të festën me njerëzit e saj të afërt, ashtu si e vlerëson edhe familjen Shala. Shikues të dashur, për më shumë video si kjo, regjistrohuni në kanalin ton zyrtar Sot Ku A Vizion në YouTube. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës.